duar integritetin e votës. Këto nisën pra me prishjen e kësaj e këtij rregulli dhe vazhduan me burgosjen e një kandidati për kryetar bashkie 2 ditë përpara zgjedhjeve. Pse e them këtë gjë? Rezultati në fund, se i lëm ato që kemi thënë përpara, doli që Sali Berisha ka 500.000 vota. I keq, non grata, i paaft, nuk premton të ardhme, i të shkuar shka 500.000, 200 milionë njerëz që i besojnë. Pa numërus. 500.000, s'po hyke numërusit e këto. Jo, po s'kishim e funksionera. Di, që s'kishim, sepse i mori treguçan numërusit. Unë po flasë për 500.000 votus që u çmendët dhe duan këtë. Pra, nga fundi kur bënë analizën e zgjedhjeve, votimeve, del që prap se prap, ky është më i madhi brenda gardit të opozitës. Çfarë kemi thënë përpara? Kemi thënë që ai që është përfaqësues legjitim i një shumice brenda kampit vet, është normale që duhet të ketë në zgjedhje logon e vet, drejtuesin e vet, financimin nga taksa paguese shqiptare se janë gjysmë milionë që paguajnë taksa, duhet të ketë komisionerët që janë njëf kodit zgjedhor, herë 2, herë 3, i treti është në shorta si e kam dhënë, duhet të ketë dhe numërusit në gjithë Shqipërinë. Pastaj përveç financimit duhet të ketë kohën televizive, duhet të ketë vëzhgusit, numërusit e kështu me radhë. Të gjitha këto, për herë të parë, në historinë e pluralizmit shqiptar, ju mohuan një force politike. Pra, ekipi që është e ardhmja, që fiton normalisht është alternativa më e mirë, vendosi që në këtë lojë të caktoj kundështar dikë tjetër. Shorti e kishte caktuar me Real Madridin, ajo tha do luaj me Partizanin. Tha edhe arbitri do ta bëj vet, dhe para do të shpërndaj vet, dhe ruajtjen e votës do ta bëj po vet. Pra, këtu prish rregulli i lojës. Tashti, mua si qytetar nuk më intereson as fati i Sali Berishës, as i Edi Ramës, as i Ali Bejaj. Mua më intereson standardi demokratik. Unë kam qenë kundër zgjedhjeve të 96-s. Pikërisht për shkak të shkeljes standardit demokratik. Kam pas kritika të jashtëzakonshme për zgjedhjet 2001-shit, sepse u shkel standardi demokratik. Si shitet në kushte 96 ikën vetë, si çiku po dhe 2019. Po përsëritja zgjedhjeve pati, domethënë u shfrytëzu sistemi. Në 2001-shën u shpërndan mandate me gjykatë kushtetuese. Pra, kur ndërhyn shteti në favor të partisë në pushtet, tu nuk kemi më zgjedhje. Pra, termi që njeh gjithë Evropa, mos po them gjithë bota se nuk e di, është free and fair zgjedhje. Nuk thot free and legal. Sepse do dalit dikur të orë ligjërisht është ja liberta kunde vula. Po më po. Edhe Eve Rogja bënte legal zgjedhjet. Po nuk ishin fair. Pra nuk ishin ndershme. Për sa kohë që ne gjithë e pranojmë që ky me 500.000 me 400.000 është më shumë se gjithë tjerët në opozitë. Pra